realisht ashtu ishte, realisht nuk kishim në element më të mirë sot, edhe për kundër faktit që duhet të komplimentojmë edhe ekipin e Shkupit për agresivitetin që kishin loj, kishim një lloj dominimi në pjesën e parë, pastaj në pjesën e ditë sikur edhe goli ndikoi psikologjisht, ishim shumë keq deri në minutën e 60, pastaj besim pas barazimit kishim ne situatën në kontroll. Do e komentoja si një ndeshje të cilët mundim ta humbim, pastaj mundim edhe ta fitojmë. Mendon që është mirë në një derbi ku Shkëndija gjithmonë kërkon 3 pikat, por derbi si derbi ka gjitha opsionet e mundshme dhe kur nuk fiton, të paktën mirë është mos humbësh? Patjetër, për shkak se ne vinim edhe me probleme gjatë kësaj ndeshjes, konkretisht kishim 2-3 futbollistë në virosë para ndeshjes dhe kemi edhe një ose di futbollistë lënduam si Webster edhe Kocevi që nuk janë akoma të gatshëm, edhe pse Kocevin në pjesën e ditë ishte shumë korrekt në kryerjen e tirave, por mbrojtësi majt na hapi shumë probleme sot, se edhe Zia Merxhani, domethënë, para ndeshjes pranoi infuzion për të luajtur, nuk ishin ndjenjë ta vazhdojnë ndeshjen dhe këto ishin problemet të cilat i hasëm në derbi, varehen shumë. Edhe pjesa tjetër e skuadrës, veçanërisht pjesa ofensive, nuk ishte në ditën e vetë më të mirë, duke marrë parasysh, domethënë, edhe për merit kundërshtarit, por edhe fushës e cila për hitë vërtetës nuk plëcon asnjë lloj kushti për momentin për të luajtur futbolli Ligës Parë Maqedonisë. Gjithsesi, një barazim në derbi në fushë të rivalit është edhe i pranueshëm. Me paraqitjen që bëm, po, se nuk ishte paraqitja më e mirë jona, edhe është një fushë ku gjitha skuadrat këtu në këtë fushë me këtë mënyrë loje të Shkupit që edhe një herë thash do t'i komplementoj, çdo skuadër do të ketë problem, kur nuk bën paraqitjen maksimale dhe nuk humbet, mund deri dikon pranohet si rezultat i pranueshëm, pavarësisht se ambicjet tona janë që në çdo ndeshje të bëjmë maksimumin, çdo ndeshje të shkojmë dhe të mundohemi të fitojmë. Por ka edhe ndeshje të cilat nuk jenë në maksimumin e mundshëm, ndoshta edhe për shkak se një kohë gjatë nuk e kishim ekipin së bashku, kishim futbollist dëmtuar edhe 4-5 futbollist me përfaqësuesin e Maqedonisë, por këto nuk janë si them arsye për paraqitjen e sotshme. Që në përgjithësi unë nuk jam i kënaqur, por ne do të punojmë shumë, të ndrojmë me kam tokë edhe të mundohemi ndeshjet e ardhshme të bëjmë paraqitje akoma më pozitive.